të enden në Unpublished. Porti i Durrësit po kthehet në nyjen kyçe të trafikut të kokainës nga Amerika Latine. Shqipëria po shndërrohet, një port shumë e rëndësishme hyrje e lëndës së kokainës në Europë. Unpublished investigon skemën e trafikut. Destinacioni janë vendet e Bashkimit Evropian. Dhe se si bizneset e eksportit të frutave ekzotike janë kthyer në mburojen e kokainës në vendin tonë. Pari është evolimi i krimit të organizuar të shqiptarëve. Këto nuk janë më ndërmjetësa apo shpërndarësa të vegjël që punojnë për hesap të grupeve të tjera. Unpublished, të enjten, ora 20 në Euronews Albania.